Ndoshta prishet kënga, me fjalë dua të iki, po do prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Ndoshta prishet kënga, me fjalë duhet të iki, po do prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Stileti e letra kam punë shumë, shënime nga unë. Qa do të dëshiron, nuk shes asgjë. Nuk më kupton, nuk më ndryshon. Loja vazhdon, këtë beat dëshiron apo një tjetër, si rrufeja në letër. Ka lloj ndryshimi, e si çdo lloj tjetër. Pa tjetër në letër, 500 s'ka më lart, ka edhe pas ka. Nuk është për gjynah, nuk dua që të të ra, po dua të iki në jetë bukum se pripi për të humbur apo për të fituar ato që humbi që veta arriti me një goditje shënoi goditi. Qa priti, asgjë s'priti, muzika sam si shiti, topi dhe asgjë tjetër. Ndoshta prishet kënga, me fjalë duhet të iki, po të prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Ndoshta prishet kënga, me fjalë duhet të iki, por të prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Dua të rri në mendjen tënde si diçka që nuk priti, nga dëshira që arriti, një dëshirë që kaq do të nuk priti, si ëmbëlsirë nga shiti. Shiko ti babi jot në kritik, se mbase ti nesër ke matematik. Nuk jam shumë i shkollës, po mbeta në ik, pa frikë që duhet të lexoj një çik. Si kështu ashtu e këtu, dua të iki, nuk dua jetën time kështu, po më e bukur e më e mirë ashtu, dënimi deri ku. Dhe ata të drejtat e njeriut kanë, po nuk i kanë, unë i kam edhe juve s'ju kam, pak më i afërt e veshi ju kam, dhe veshi jam, sam si tham. Ndoshta prishet kënga, me fjalë duhet të iki, po të prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Ndoshta prishet kënga, me fjalë duhet të iki, po të prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Dua të iki dhe vetëm të iki, sam si rriti në këtë burg pse priti. Viktima e shekullit ndoshta je, viktima e jetës përsëri je. Te një lulishte mjes drekdark, nuk jam refugjat, thjesht një saat nga vendlindja e larg, nga dashuria e pak, nga jeta boll mjaft. Të çohesh në mëngjes, mos të dish nga të vesh, shoqërinë që kishe tani mos ta kesh. Nuk është një pengesë, pengesa është tjetër, mos të kesh shtëpi, punë, makinë, lekë, femër patjetër, jam zarbo i vjetër. Nuk më intereson gjuha që mësova që më tunoi jetën. Shiko veten, jeta është e bukur dhe e vogël, shiko jetën. Ndoshta prishet kënga, me fjalë duhet të iki, po të prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Ndoshta prishet kënga, me fjalë duhet të iki, po të prishet gjithmonë derisa të iki. Sa gjynah prishet vjesha e një artisti që duhet ta sponsorizoj shteti që në një shtet tjetër të iki. Samsi.